Grupet e drejtave të njeriut dhe organizatat e ndimave humanitare thonë se situata për Afganet është shumë e rëndë dhe disa prej tyre janë detyruar të shesin organet e tyre ose fëmijet e tyre për të mbijetuar. Një vit pas tërheqjes së trupave dhe diplomatëve amerikan, Shtetet e Bashkuara janë ende donatori më i madh i ndimave humanitare për Afganistanin. Ferishta Abasi është eksperte për Afganistanin e organizatën Human Rights Watch. According to the latest statistics that the World Food Program. Sipas statistikave të fundit që ka publikuar Programi Botëror i Ushqimit, 90% e afganëve po përballen me pasiguri ushqimore një vit pas marrjes së pushtetit nga talebanët. Njerëzit po vdesin nga uria, pra ata nuk kanë asgjë për të ngrënë, thot ajo. Talebanët festuan të hënën një vjetorin e marrjes së pushtetit nga qeveria e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara në Kabul, duke thënë se ata dëshirojnë të kenë marrëdhënie të forta politike dhe ekonomike me të gjitha vendet e rajonit dhe botës. Por, administrata e presidentit Biden ka ngritur dyshime rreth garancive të ofruara nga talebanët, duke përmendur vrasjen muajin e kaluar të udhëheqësit të Al-Qaidës, Ayman al-Zawahiri, në një sulm amerikan me dronë në një shtëpi ku ai strehoi në zemër të Kabulit. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Ned Price, tha se administrata e presidentit Biden nuk është e gatshme që në një të ardhme të afërt t'i lirojë fondet e ngrira në Shtetet e Bashkuara të bankës qendrore të Afganistanit, por ajo ka negociuar me bankën për muaj të tërë në përpjekje për të gjetur një zgjidhje për këtë çështje. So right now we're looking at mechanisms that tani ne po analizojmë mekanizmat që mund të vendosen për të siguruar që këto 3.5 miliard dollar të përdoren në mënyrë efektive për të ndihmuar popullin e Afganistanit dhe që ato të mos devijohen për përdorim nga grupe terroriste ose për arsye të tjera, thot zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Ned Price. Ekspertët i thanë zërit Amerikës se fakti që udhëheqësi i Al-Qaidës po jetonte në mes të Kabulit me familjen e tij i ka dhënë një goditje përpjekjeve për lirimin e fondeve të bllokuara. Now, I think that in light of what happened with Zawahiri, the US duke marrë parasysh atë që ndodhi me Al-Zawahirin, tani Shtetet e Bashkuara do të marrë një qëndrim edhe më të ashpër dhe nuk do të bien dakord për asnjë lloj marrëveshjeje për t'i kaluar ato fonde përsëri në kontrollin afgan, nëse nuk ekziston një mekanizëm i qartë që do t'ia kufizonte mundësinë talibaneve për të kontrolluar mënyrën e përdorimit të tyre. Talibanët do të mbajnë një qëndrim të ashpër. Talibanët për arsye politike duhet të sigurojnë legjitimitetin e udhëheqësve të tyre, thot Michael Kugelman nga qendra Wilson. Ekspertët thonë se komuniteti ndërkombëtar përfshirë Shtetet e Bashkuara duhet të rrisin ndihmën humanitare për civilet afgan, por ata gjithashtu po u bëjnë thirrje talebaneve që të rishqyrtojnë përparësitë e tyre dhe të trajtojnë nevojat themelore të njerëzve në vend që të kufizojnë më tej të drejtat e grave në Afganistan.